Mirëmbrëmje dhe pak minuta me temën e Sky ECC, Ghost apo edhe Encrochat. Fationa, që të të lëtë lirë, pas ta të ambyllë me avokatin, përmëndja e personave të tretë, nuk është se nuk kanë ndodhur më parë, dhe ne kemi parë edhe personat të cilët janë arrestuar, apo vënë për para drejtësis, vetëm se i ka dalë emri në biseda. Nuk do doja të përmëndja do një specifik, nëse ti do duash mund të përmëndësh, a është realisht një fakt konkret që mund të të bëjtë mbash përgjësi se je përmëndur në biseda? Ka një diferencë të madhe midis faktit që je përmendur në biseda dhe ka pastaj diferencë në qoftë se ti në mënyrë aktive ke shkëmbyer biseda. Kështu që mendoj që duhet të ndajmë këto dy elemente. Sigurisht që ne kemi zyrtar të lartë të cilët përmenden në biseda, por kjo ose lihet kuptohet se po flasim për zyrtar të lartë, por kjo domosdoshmërisht nuk mund të implikojë ata për në një shkelje të ligjit për shkak sepse drejtësia duhet veprojnë në rast se ata mund veprojnë, mund të provojnë përfshirje në aktivitete kriminale, jo vetëm se dy njerëz mund zgjedhin që... A, duhet këtë kryeraktin, pra ajo për cilën ata bisedojnë, duhet jetë bërë fakt. Të jetë bërë fakt, edhe ti të kesh edhe dokumentat e tjera, të kesh edhe provat e tjera të cilët e mbështesin faktin që ti kesh në kontakt me këta njerëz. Do me thënë, ka një proces hetimor për këto, do me thënë. Vetëm faktin që, se që farë ndodhë, për shumë, kemi dy njerëz që komunikojmë dhe një person e mund të arrita gjinjej personin tjetër. Mund të thoi, unë jam në kontakt vazhdushur me kryetarin e parlamentit Shqipëris, me kryeministrin e Shqipëris, dhe këta njerëz për të shumë. Dhe kjo mund mos jetë e vërtet dhe për këtë arsye do me thënë që ose mund përmënde njërës e cilët nuk kanë fare lidhje, sepse nuk e dim dhe nivelin e sinceritetit me biseduzve do me thënë aty. Kështë ka një diferencë, por nga të tjetër si Dorela është rëndësishme të theksojt fakti që në momentin që këta zyrtarë të lartë kam pasur këto aparate, po themi të Skype-i cili vinte me aparate dhe kërkonte një lloj konfidence për ta pasur, jo kushdo mund të bëjë. Shikoni, rasti i zotit Erzen Breçani ishte jo përdorues, kam përshtypjen unë nëse kujtoj sakt i aplikacionit, por ishte përmendur emri se kishte pasur ndërhyrje të tilla në institucione. Apo jo? E vërtet, por me sa kujtoj nga rasti, kam përshtypjen që Breçani e përdorte aplikacionin. Okej, ishte përdorues. Dhe përdorimi aplikacionin vetvete prap nuk të bën fajtor, se ti mund ta përdorësh. Por varet për çfarë e përdor pastaj dhe çfarë akte shkryen. Po mund ta përdorësh për të bërë thirrje djalit që të ikë nga rruga e krimit organizuar. Edhe këtu do një analizë edhe do edhe faktet e tjera mbështetëse për të kuptuar se sa i implikuar ke qenë. Ashtu siç e tha dhe parafolsi, një gazetar mund të ketë qenë pjesë e mund të ketë pasur një aparatur të Skype për shkak sepse ka qenë mënyra vetëm se si mund të kontaktonte burimet e tij ose mund të intervistonte ato. Domethënë që ka dhe tha nga më të ndryshme dhe deri në momentin që ti nuk i ketë kryqëzuar ato prova, këto komunikime me prova të tjera, të cilat tregojnë implikimin tënd, një përmendje apo një pajisje nuk mund të kategorizoj direkte se dikush është kriminal. Por ajo që është trondisë është fakti që ajo që ne kemi parë drejtues të lartë, sidomos policisë së shtetit, por nga ana tjetër edhe prokuror, edhe pjesëtarë të tjerë të sistemit të drejtësisë, të cilët vepronin si një antar i këtyre dhe ishin në fakt antar të këtyre organizatave kriminale. Dhe në këtë rast pastaj kjo situata është shumë e rëndë dhe edhe kemi raste edhe të arrestimit të tyre. E kuptoj. Fationa, të falenderoj për të mos të marrë më tepër kohë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Avokat, më thoni ju përmendja e një personi të tretë, cilin rast mund të kujtoni të sillni në mendje dhe sa fajtor të bën kjo? Ashtu siç e tha edhe parafolsja, që të kesh folur nuk do të thotë që ti ke kryer një krim, sepse ky aplikacion nuk është se ka qenë ndaluar, por komunikimet e bëra në këto aplikacione duhet përputhen me provat konkrete. Pra, po marim rastin me të drejtë ju e përmendët zoti Breçani, sepse është përdorues i këtij aplikacioni, por ai u akuzua në përfundim nga prokuria posaçme vetëm për përkraje të autorit krimit. Pra, ai u akuzua vetëm se kishte përkrahur djalin e vet. Po dhe në biseda pastaj kjo i përket akuzës. Ndërkohë, në qoftë se i referohemi dosjes tjetër që është aktualisht dosja më e nxehtë në prokurinë e posaçme që ka të bëjë me Toyota Yaris, aty kemi të implikuar një sër funksionarës të lartë të drejtësisë, të cilët veprimet, komunikimet që janë përdorur në aplikacionin Sky përputhen me veprimet konkrete. Pra, në këtë dosje, unë kam marrë informacion që ka dalë edhe prokurori i përgjithshëm në përgjim i cili
ka ndikuar në prokurorinë e apelit për të hequr dorë një prokurori apelit nga ankimi që kishte bërë prokuroria e rrethit gjyqësor Tiranë dhe në përfundim fakti është që prokurori apelit ka hequr dorë nga akuza ashtu siç diskutohej në aplikacion. Pra, kjo meriton një hetim sepse ajo që është diskutuar është dhe në komunikim. Njëkohësisht, dhe zoti Kraja, që ka qenë në cilësinë e titullarit të institucionit, ka hequr dosjen e Toyota Yaris nga hetimi që i kishte rënë me short zoti Dumani dhe në bisedat e aplikacionit Sky diskutoi që këta persona kishin ndikuar te zoti Kraja për të hequr dosjen dhe për t'ja kaluar dy prokurorëve të tjerë. Është diskutuar që kjo dosje do merret nga prokuroria e posaçme dhe do kalojë në prokurorinë e Tiranës. Sërish do kishte një interes nga ana tyre për të ndruar prokurorin në çështje, mos ta kishte Dumani. Është hequr Dumani dhe për këtë arsye gjykata e posaçme ka urdhëruar hetimin dhe kundrejt zotit Kraja, por njëkohësisht janë dy prokurorë të çështjes, të cilët me përputhen komunikimet në aplikacionin Sky me veprimet konkrete që ata kanë kryer. Kështu që unë mendoj se ka shumë persona të implikuar, pavarësisht se ata nuk kanë qenë përdorues. Pra, zoti Kraja nuk ka qenë përdorues, por veprimet e tij me ato që është komunikuar përputhen. Pra, e shtequr dosje zoti Dumani, pse e shtequr? E shtequr për t'ia kaluar dy prokurorëve të tjerë që më pas të vijonte kalvari favorizimit të kësaj. Kjo është një rast se kur përmendet një person i tretë ka aktet. Po, kjo është rasti, këto janë rastet kur duhet të hetohet dhe kemi persona të implikuar që duhet dhe të ndëshkohen.